Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha sot se zgjedhjet në 4 komunat në veri të vendit nuk mund të bëhen pa u shtensionuar plotësisht situata, do se theksoj se institucionet po përgatiten për mbajtjen e tyre. Ai bëri këto komente në një konferencë me gazetar pas mbledhjes së qeverisë ku theksoi se nuk mund të mohohet që një lloj shtensionimi në veri tashmë ka ndodhur. Unë nuk besoj që ndonkush pret që pa u bërë deeskalimi i plot të kemi zgjedhje në veri, por natyrisht që ne vazhdojmë punën me tutje, ne jemi duke u përgatitur që të ketë zgjedhje të parakoshme në veri të Kosovës. Tensionet në veri u rritën në fund të muajit maj kur kryetarët shqiptarë të komunave veriore të Kosovës morën detyrën me mbështetjen e policisë pas zgjedhjeve lokale të muajit prill, të cilat u bojkotuan nga serbët. Bashkimi Evropian kërkon uljen e tensioneve përmes një plani që parashet pezullimin e operacioneve policore në veri, zhvendosjen e kryetarëve të komunave në zyra alternative dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme me pjesëmarrje të pakushtzuara të serbëve të Kosovës. Qeveria e Kosovës është pajtuar për hapat e parë të uljes së tensioneve, duke zvogëluar praninë e njësive të policisë me 25% në ndërtesat komunale në veri, duke u hapur rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Kryeministri Kurti tha se shqetësim mbetet mundësia për shkallëzimin të sigurisë për shkak të veprimeve të Beogradit. Ajo çfarë na brengos neve tash, më shumë se sa deeskalimi, është potenciali rieskalimit. Veç se rieskalimi nuk varet prej neve, ju e keni garant qeverinë e Republikës Kosovës, organet tona shtetërore, mua si kryeministër, që me asgjë, ama bash asgjë, asnjëherë askund nuk kontribuojmë për eskalim. Nëse do të ketë ndonjë të tillë, atëherë adresa, siç dihet, është Beogradi zyrtar. Ai dënoi si staf fushatën kërcënuese ndaj policëve të rinë serb të angazhuar në veri të Kosovës. Autoritetet thanë se në fillim të kësaj jave kanë filluar punën 46 pjesëtarë të rinë të policisë nga radhët e komitetit serb. Emrat e disa prej tyre janë përmendur në rrjetet sociale në gjuhën serbe dhe janë sulmuar për përfshirjen në radhët e policisë së Kosovës. Prej nga në nëntor të vitit kaluar janë larguar disa qindra policë serb. Faktori ndërkombëtar duhet të dënoj zëshëm çfarë do fushatë të organizuar linçimi e kërcënimi ndaj policëve nga komuniteti Joshumic. Në të njëjtën kohë duhet të jetë zëshëm ndaj trysnive të vazhdueshme të Beogradit mbi komunitetin serb, që synim kanë parandalimin e integrimit të plotë të tyre në jetën institucionale të Republikës Kosovës. Edhe diplomatët perëndimor në Prishtinë dënuan kërcënimin ndaj pjesëtarëve të rinj të policisë së Kosovës. Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeff Hovener, duke shpërndarë sot një postim të shefit të ULEX-it lidhur me kërcënimet të policëve serb, tha se kërcënimet dhe friksimet ndaj individëve që shërbejnë për të mirën e të gjithë qytetarëve të Kosovës janë krejtësisht të papranueshme. Siç e kam thënë edhe më parë, policia e Kosovës ekziston për të shërbyer të gjithë komuniteteve në Kosovë dhe për bërja saj duhet të pasqyroj larmin e Kosovës, shkroi ambasadori Hovener. Qeveria e Kosovës është kritikuar nga diplomacia perëndimore dhe është vënë në masa ndëshkuese nga Bashkimi Evropian për shkak të tensioneve në veri të filluara 2 muaj më parë. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Njog, tha sot gjatë një takimi me Komisionin për punë të jashtme në Parlamentin e Kosovës se masa ndëshkuese ende mbetet në fuqi. This statement from the 3rd of June is very clear. There are certain kind of conditions and demands. Deklarata e 3 qershorit është shumë e qartë. Janë disa kushte të caktuara dhe kërkesa dhe po ashtu edhe në deklaratë theksohet se do të ketë masa ndëshkuese nëse ato kushta dhe kërkesa nuk zbatohen. Pra ne ende qëndrojmë te deklarata e 3 qershorit, tha ai. Kryeministri Albin Kurti tha sot se pret që masa ndëshkuese të Bashkimit Evropian kundrual Kosovës të hiqen sa më parë dhe është e logjikshme që kjo të ndodhë para zgjedhjeve në veri. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.